Jemi hap të pjetë. Çka, çka? Po thot gjumi i ka ardhë mirë, gjumi i amël. Më në pis, djegi unë, djegi, pisi keq. Pse jo pas një unë e Prishtinë? Po për mashallah, bre, për mashallah. Bajram, ngo më po tha, mos i ngo pes to janë tri janë këta. Ti si t'kina i pun, hec, shko ti. Shka e të bome? Shik, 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 fash, zotin. Jo, po. Qyre, koq, qyre ato? Jeme, pak, s'ki kuq. O dhonë, a pëdala ti më lytë pak? Po, valla da, lykbi. Sa pare ti kisha pe me veti, unë habitna me këtë, qish rrezikon kështu se di. Ngo që po tha, gabën ja prek natën të fli. Qa, i ka vetë para ta? A shiqare, kush tjetër? Unë në zamin cërshej, me di që denca pa pordha, si nol, e të baba, e që këtë baba. Ju tri ta keni sos dhe një shkollë? Po, po, unë kum sos, magistraturën e kum sos. O, mashallah. Ti ma e menës të une, ma e menës e nisi ka ka vjet pare, hajdo të nisi. Po, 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 po. Nënën vështa që ke kilon vetë me Bajramin. Kuku, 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 kuku. Dashnoja e rinon njerin. Bajram. Ah, Bajram, Bajram. Çka ke ajo dashnoja? A pe helmojna, edhe Alona Dullës. Shka ko lidhe, në të haj? Jam shumë e përmallume. Kush i dirën bes ma qel. A e di sa kënaqem kur vëjnë ndonjë musafir të rëjë. Po ku ku mini edhe këto? Ai jo, më edhe ka më më një ka qapa e. E ku. Që keni ve? Mini bre, mini, mini, ka përse. Po, në mos me ta s'tu për s'plejtë.